Përshëndetje shikues të nderuar dhe mirë se erdhët në emisionin ton të drejtë për drejt kontakt. Si çdo emision dhe kësaj radhe kemi mysafir në studio me cilët do diskutojmë për një temë të caktuar. Tema e cila do diskutohet me mysafirët në studio është masakra e Dubravës e mbajtur pra me 22 maj të vitit 1999. Pra sot është data 21, nesër është data 22, pra bën plot 16 vjet kur në burgun e Dubravës vritën afër 200 të burgosur pra brenda burgut. Për diskutuar rreth kësaj teme në studion tonë kam të ftuar dy ish të burgosur politik, dy të mbijetuar të masakrës së Dubravës. Me mua në studio është zoti Mehmet Memçaj dhe zoti Bilbil Duraku. Mehmet dhe Bilbil, mirëmbrëma dhe mirëserdhët. Edhe pse tema është për masakrën për burgun e Dubravës, se do të ishte mirë Mehmet që një lloj prezantimi kështu kur i arrestuar, si shkoi peripetia e burgimit tuaj deri në momentin kur keni shkuar në burgun e Dubravës? Po, unë jam arrestuar me 27 shkurt 98-s, edhe deri në shtator 98-s, dikun ka 9 shtator mos kemi qenë në burgun e Prizrenit, pastaj jemi transferuar me një grup të burgosurve për në burgun e Sremit, Mitrovicës Sremit. Edhe aty kemi ndëtur deri dikon prej shtatore tekash prilli kemi ndëtur në burgun e Mitrovicës Sremit. Prej aty na kanë marrë dhe na kanë dërguar në burgun e Nishit. Nësa prej burgut Nishit me autobusa dhe në kanë transferuar në burgun e Dubravës. Do thotë deri në burgun e Dubravës ka ra pra afërsisht pra një vjet e diçka. Një vjet e 3-4 muaj ka qenë që kam ndajtë në për burgjet sërbe. Bilbil, jo. Unë jam arrestuar me 23 maj të vitit 1998, deri me 11 shtator të vitit 98, kam qenë në burgun e Prizrenit, kurse me 11 shtator jam transferuar në burgun e Nishit, ku aty kam qëndruar deri në 29 prill të vitit 1999, ku gjatë transferimit për në burgun e Dubravës, një natë kemi qëndruar në burgun e Lipjani, kurse të nesër me 30 prill të vitit 1999 jemi transferuar gjithë në burgun e Dubravës. Në netë si, ka qenë problematike se tjesh i burgosur do thot nuk e mundësi të informacioneve se ku transferohesh, arsye pse transferohesh të tjera. Prilli 99-s ka qenë pikërisht gjatë kohës bombardimeve të NATO-s. Do të thonë ka qenë diçka një absurditet që nga Serbia, nga burgjet e Serbisë, ku sadokudo ka qenë pak më qetë se sa në Kosovë, të transferoni si të burgosur në burgun e Dubravës. Edhe pse s'keni pas informacion kur e keni pa veten në burgun e Dubravës, çka keni menduar në ato momente? Cila ka qenë arsyeja, çka keni thënë, çka keni diskutuar me shokët e tjerë, pse ju kanë dërguar në burgun e Dubravës? Po, shikoj se ne mund kujtohet mjaft mirë që ne kemi biseduar rreth pse na kanë prum, arsyen pse. Dhe ka pas mendime të ndryshme aty. Po një ndër këto ka qenë edhe kjo mendimi që ka me na pushkatu ose me na vrar, nuk dihet arsyet pse. Ka qenë një me debat aty në mes neve të burgosurve që arsyen pse kemi na kanë prum këtu. Edhe ka pas mendime të ndryshme normal, se cili e ka dhënë atë mendimin e vet. Po kam bisedruar edhe kjo që kam me na prum, kam me na vrar. Kam bisedruar që ky mendim i shumicës për shokët që kanë me na pushkatuar, po kanë me bë diçka që nuk ka ndodhur asnjëherë në përburgje të kështu deri në atë kohë. Po ju bëj të njëjtat pyetje për arsye se është problemi që nuk keni qenë së bashku në një grup. Ju keni qenë me një grup tjetër edhe në burga tjetër në Dubravë, keni qenë në kraun tjetër. Dhe me thënë, shoqëria ka qenë ndryshme dhe bisedat ka qenë ndryshme. Po, fillimi transferimit, fillimisht nuk e kemi ditur se ku po na dërgojnë. Po, mund themi që nga gjysma rrugëtimit, pa tjetër që ishim me dur të lidhura, kokën të poshë e ishim të urdhëruar për tyne, normalisht që nuk në lejohet të shikonim. Komunikonim me zveti, mes durve, që kishim durën e lirë, shkrunim në gjund njëri tjetëri ku përshkujmë. Mirë po, me një moment, ku lëvizë të autobusit që ndali, mund ka pak të shikonim me bishësyrit, shenim do të thotë diso shtëpi të shkatruara, do të thotë ishtë ajo atmosfera, e dinim si me thonë vendin
domethënë arkitektura ndërtimit pafërsisht shkatrim, po varreza të reja kemi po, nuk e di pse kanë qenë skaj rrugës varreza, do thot me një farë formë kishim dinë që jemi në Kosovë, po saktësisht që ta dim, ende nuk e dinë ku po na dërgojnë, po që jemi në Kosovë kemi ditë kur është bombarduar, do thot disa mjetë të themi luftarake të ushtrisë serbe në Arllat, aty faktikisht e kemi ditë që jemi në Kosovë, po ende nuk e dinim se ku po na dërgojnë. Si do të thotë atë natë na dërguan në Lipjan, dy autobusa, ma vonë kom lexuar që atë ditë është bombarduar ura Lazicës, do të thotë me 29 prill po flasim, autobusin cilin ka qenë Mehmeti dhe shumë tjerë, do të thotë që e përmendit të Burgosit, Mitrovicës, Sremit, themi ashtu, kanë ecur do të thotë në Dubrava ditë, kurse dy autobus tjerë që ishin Burgosur të Nishit, kemi qëndruar në Lipjan, kurse nesër do të thotë ku kemi mbrin Dubrav, normalisht që ka pasur Burgosu që e ka njoft të vendit ofrë dhe kanë ditë që jemi në Dubrav, po e dinim që nuk ka burg tjetër të madhë do të thotë në Kosovë, e dinim që jemi në Dubrav gjithë. Normalisht që aty e patëm një mikpritje në famshme serbe do të thotë, me maltretrime, rrahje, s'po di, për mënyrave ma brutale, mund të them. Të këthemi bombardimit të burgu Dubravës, kur filloj bombardimi dhe ku ju gjeti, në cilin vend, si u prit, si reaguat, Mehmet? Po, shiko, atë natë, atë ditë mërtit, kër bombardu paviljoni CIE Mëzgabusha, edhe faktikisht ne nuk kemi ditë asgjë, ishte dikun ka ora 10 apo 11, për afërsisht, kështot, edhe tash faktikisht ne kemi me të shtangur. U bombardua e paviljoni, edhe paviljoni tjetër u bombardu, edhe pritëshim tash ne kur do të nga bombardojnë neve. Aty filloj një farë, mos të temë panik, se s'ka qenë edhe panik, po filloj një drotje për gjithë jona, që që do të bëmë tash, do të nga sulmojnë edhe neve, apo jo. Po fatmirësisht nuk sulmojnë paviljonin tonë, nuk nga bombarduan, edhe do disa shokë kanë ardhë aty edhe kanë thy burgun edhe kemi dalë. Gjelbili, jo? Është ndoshta pak sa naive nga ona ime të them, mirë po gjatë bombardimeve u komendu që a që arritje të lartë ka teknologjia ushtarake amerikane, sa që e ditë saksisht se ku ka të burgosur, ku ka viktima e tjera. Momentin, do tëtë, atë ditë kër është bombardu për e të parë Dubrava, do tëtë, unë komendu që është thjesht rezultati paniku të burgosur aty që sepse nuk ka shansë të bombardojnë aeroplanet e NATO-s, do të thotë objektet që janë brenda burgut, po ajo do të ishte e vërtetë, do të thotë unë isha gabim, edhe unë bombardu CEA, do të thotë, faktikisht janë 5 pavione kryesore ku janë aty, unë bombardu qaja farceja, tjetra, si me thonë, unë bombardu, më ndaj me një farë forme, me ndonim ne logikisht, pritit bombardoj edhe pavioni i jonë aty, si shë ceku me meti, pat një farë frike, mësë me thonë që panik, ku, si thonë, me humb kokën njerëzit, mirë po, me shikun të një mënyrë për t'i shpëtuar tjerë që kishin mbetur në mbyllën. Ne kishim fat, do të në krahun ku ishim unë e ti, që një burgosër e hapi atë grillin kryesore, me së po di qëfar mënyrë atash, por në erdhë ndim edhe të burgosën nga pavioni tjera që ishin, ata tipi lirë që i quanin, edhe faktikisht, deri në momentin kur nuk ndodhi bombardimi, për fat mirë se do të kishte pas shumë viktima me 21 të nështrore, se ndoshta ngatrova pak. Edhe derisa janë liruar të gjithë burgosit, do të thotë kemi qëndruar aty dhe kanë dalë gjithë, domethënë, por nuk kanë dalë. Mund ngatru pak se kjo është 21-tin. Me të 19-tin do të thotë 19-10 është ai bombardimi i parë. Kjo folja, aty është janë bombarduar, do të thotë tre burgosë shqiptar kanë vdekur aty dhe ka pasur shumë plagosë, nuk ndihet. Nuk dihet numri sakt. Dy ditë më ndej kemi qëndruar ashtu si situata anarkike, themi, gardianët nuk hynin brenda, edhe ne mund gjindeshim bojmë ndonjë ushqim ose diçka deri me 21-tin që e përmenda pak më herët. Nga bombardimet e NATO-s llogaritën ndiku 20-23 persona, të cilët kanë vdekur, disa më njëherë, disa më vonë nga plagat. Si ka ndodhur kjo, në cilat data, si ka ndodhur gjatë bombardimeve, ku më tepër janë plagosur dhe janë vrarë? Po ja, unë thash që bombardimin e parë në paviljonin C kanë qenë të burgosurit, cilët kanë qenë tipi mbyllëraj, edhe në përqelia të burgosurit. Dhe faktikisht, si mas dhona e tyre që kom dëgju une, tre veta ditë kanë vdekur, atë natë me 18-in ka qenë e Mëzgabusha, ose 19-in, 19-in.
në 19 maj, dhe ka pas plagosur mjaft. Ka pas plagosur. Kur e thyjmë ne ato grillat, që erdhë me ndimën e të burgosëve tjerë që kanë qenë si tipi lirë, dhe kemi dalë jashtë, atëre kanë ardhë dhe policia, kanë ardhë policia, në kanë rreshtu neve aty para paviljonit tonë, në thanë që rrini këtu, më zbëni zë, kanë ardhë aty i kemi pasi, mas ty në kemi pa dhe të burgosën që kishin qenë të armatosën, burgosën sërbë që kanë qenë të armatosën. Unë nuk i njifësha, po tregoj që në ata cilët kanë qenë aty, që janë burgosën ata, edhe faktikisht pastaj me ditën e dytë në bombardimit NATO-s, aty ku ka sulmu NATO, ja ne ishim jashtë, nuk kemi qenë brenda, se s'ka pas jashtë paviljonit, nuk ka pas gardian. Edhe ne kemi qenë në borë, pra ty të menzës, apo këtë dihune që ka qenë aty menzë, po ndo ka qenë, edhe kur ka sulmu NATO ja prapë. Kur ka sulmu gjatë bombardimet NATO-s, aty 18 apo 19 burgosur janë vrarë, për bombardimet NATO-s, edhe të plagosur, më së temë se si kom në mru, faktikisht, ka pas shumë. Pas shumë burgosë. Si të qoftë, deri pas dite, do të të edhe 6 tjerë burgosë, do të të kanë vdekë, do të të pej plagëve, a është e sigur për atë ditë, ma vonë kemi dëgju që ka pas rase pej plagëve që kanë vdekë dhe tjerë, po numër e sakë, për nuk mund të spekulojmë, të ashtë themi që është kaqë numër i sakë. Si të qoftë, ditën e parë, me 21 maj, do të mund të themi që jenë vërë aty afërsisht 25 burgosë shqiptarë nga ona e NATO-s. Me datën 21, dhe me thënë, me një farë formë përfundojnë bombardimet e NATO-s, nuk ka pasur pas datës 21. Si u gjendet ju, si vepruat, që ka bët atë ditë dhe atë natë dhe e në mëngjesin e datës 22, Mehmet? Po, ne, basë i përfundu në to bombardimet e NATO-s, që më u shike që s'ka aeroplana, edhe nuk dojnë me bombardu më burgun, kemi fillu vetë gjindemi qysh të mujmë në atë kohë. Edhe kush me ato shoqninë vetë që e ka pas, me ato kanë nejtë, kemi nejtë dhe në mbramje, kemi dalë jashtë, për shkak që mësë po sulmojnë NATO-ja prapë në për paviljone, edhe kemi nejtë gjëtë të natës, kemi fjetë jashtë, kemi dhe do zjarë me aty këtu, edhe kemi nejtë jashtë gjëtë. Gjatë që saj kohës, tash NATO-ja mësë nga bosha, ka mëngjese, dyje, po një, ka sulmu jashtë mureve të burgut. Jashtë mureve të burgut ka sulmu. Gjatë që saj kohë, ne ishim veç, faktikisht filloj ajo farë të tërhek, të ik prej fushës sportit, të mbledhë në për grupe ndryshme, që mos në kapë bombardimi NATO-s njëve. Po, NATO-ja nuk sulmoj më mrena në burgë, që ishë në rëthojat e burgët. Ljubil, ju? Po, ne të dhënë, si Mehmeti, do të të natën e kam kaluar jashtë bashkë me juve, do të të ma... NATO i ndaloj bombardimet, nuk ka pas do një... Si pas disave, kanë dëgju atë natë zhuamat traktorve, zonat njerëzve jashtë, duke furur sërbisht, jashtë mureve të burgut. Gjo që mund tjetë edhe shumë e mëndshme, sepse të njësër me të ndodhja jo që është dëtët edhe ma e të mërshme, ma sokra. Nga burgosrët e tjerë është treguar se datën, apo natën të qëmë të 21 prilë dhe 21 majë dhe 22 majët, një pjesë madhe e tyre janë fshirë në për pusetë. Ju jeni qenë ndikun në një pusetë, arsyja pse janë fshirë, mendimet qka, cilët kanë qenë ato arsyje timet në atë kohë, e met ju? Po, unë nuk kam qenë pusetë, kam qenë në paviljon, në katën e dytë, dikon, bashkë me një naimë, Krasnishin, ishë burgosur edhaj, edhe tash nuk e ti saksisht, dikush ndoshta është në mshë në përpusetat ndryshme, por kush si ka mujtë, kush si ka mujtë është, qysh është gjendur aty është, varë për personë, për qysh e ka pas shoqnin, ku e ka, qysh e ka preceptuaj me mendimin e vetë që aty ju ka dohë ma mirë, dhe të qashtu të. Po duke pas parasysh mos përvojën timet, themi ushtarake, po dhe moshën rinore, zakonisht njëri ju besën edhe informata, po themi loj informatash që NATO nuk do të bombardoj për të dytën herë ku ka bombardu një herë. Si do qofë ma shumë qëndronim ofër objekte të rënuar në të kuptimi që nuk do të sulmoj më. Ashtu, disa në posetat, disa jashtë, do të
nuk është fort më rëndësi, po kryesoresht që qëndronin ofër, do thot objekteve të rënuara, do thot. Ajo. A mendoj që shumica të burgosura ashtu e kanë kaluar natën. 22 maj. Si morët vesh se duhet të mblidheni tek fusha e sportit Burgut? Kush ju lajmëroi, si erdhi informacioni me met? Po, me 22 maj, tash mua më thon tha dhe Bilbili më herët që kemi ndëgju traktora që janë jashtë mureve, po qatë di unë kamiona, qatë di si zhurma e makinave të ndryshme. Edhe tash faktikisht në mëngjes, 4 ora, ndoshta ka qenë, po ko di unë sa ka qenë ora, mëngjes ka qenë, kur ka hip një gardian, qëllin e njëshin, e njëshin personat të ty në karaull, edhe ka thonë që qka u bo, neve do të në gjuhën sërbe, normal ka folë, do t'ju transferojmë prej këtuhit me një burg tjetër ku është më i sigurt, prandaj mlidhëni që tu para në fushë sportit mlidhëni se duhet ju numërojmë për shkak që sa autobusa do t'ju bim me ju prua që më ju marr me ditë sa vet jeni gjallë. Kjo ka qenë ajo hymja e asaj që ndoshta se kemi prit. Se kemi prit që do të ndodh. Ndoshta dikush e ka prit, po s'paku un po them se kum prit që do të mundet ndodh ai pushkatim ajo masakër aty atë mëngjes. Dhe pastaj u grumbulluat. Pastaj ne erdhi momenti fillun nga 4, nga 5, duke u rreshtue natyrisht se ishim shumë burgosën, më me thënë 700, 900, apo 1000 kanë qenë burgosën, edhe nuk nazi ke rendi. Të është një rast interesant ku të them se që grupin tonë që ishim nga Mitrovica e Sremit, që ishim bashk, në rrishim bashkë gjithmonë. Edhe nuk na zi ke rendi gjithve mu rreshtu bashkë. Edhe dojshim prapë ne me qenë me njëtjen autobus me katë nëse në transferojnë me qenë bashkë me njëtjen autobus. Edhe disa shokë ta në thanë që hes tikim ne nga kjo anë, ku isha përbal ishim ne, përbal karaullës, në rreshtën e parë. Disa shokë ta në thanë, hes tikim për këtu i dalim në kardanën e kundërt, se banam s'pa ku të shkojmë me autobus, shkojmë bashkë. Sa kemi dalë ne, dhe është i Zoti, të largohemi nga i vend, kemi dalë në këtë anën tjetër, veç ku ka fillu e bombardimi. Kanë gjujt bomba, kanë gjujt me armë, me pushkë, me qka s'kanë gjujt. Me qka s'kanë gjujt. Kemi ullë kokën, edhe kemi zbrit, ko një farësit të poshtë aty, kemi zbrit, edhe jemi shtrehu, jemi mshem, mas që asaj, që mos në kapë. Plumbat fishkleshin në përvesh, në përsende, mos pyt, ako një tmerë, shumë i madhë. Zdi ta si ta spikajt. Bilbil? Unë mesin atyre që nuk e kanë prit masakën, të themi bile spoku në atë mënyrë, sepse unë mendoja kështo, nëse duhet në avrosin, ata në kanë dorë, do të hynë branda të në pushkatojnë. Po, më gjesin e 22 majt, në Sherifi Lazin e ishi burgosa, dhe një shokimi e juj, vazhdimisht më thoshte që largohemi se kjo është pushkatim klasik. Unë i thoja ti që ku po do me shku sepse që ku na kanë, nëse duhet na pushkatojnë, do thotë do të hynë branda dhe s'kem do një forcë se që mund t'i ku dërvijem ose diçka. Po ndodhja jo, do thotë edhe në momentin kur ka dalë një gardiana, po nuk e di une ku është një person i uniformum, ka bo gati e zollë, në i thëshim, mina hesa, granata hesa, shka është aja. Në momentin kam qenë pak më largë rreshtit, të më thonë, zbashku me sherifin. Edhe di që në moment, si e kom po, ende pa gjujt, kom njës vrapaj dhe të shpëtoj jetën, kuptohet. Edhe pas vrapit, dhe pas e fillova të vrapaj, më duke se i shia njerëzit duke rënë për toke, me një moment jom rëzu, jom qu, prapë kështu të lovije madhe, të vrapu të gjithë njerëzit, disa benin, disa vraponin, një të dhonë si Mehmeti, dhe të jemi ju në të farë si posh, ku është bërë, ku shka qenë dobrave din, edhe qështu me krismat plumbave edhe krismat tarmve të lojtë në ndryshën, thejmi, granata, bomba, kom arrit me hy në pavionin ku kemi qenë, ku kemi qëndru aty, dhe në ato momente aty. Dhe thotë ka qenë ajo fillestare, si me thonë. E qëka ndodhe pastaj? Pas ati vrapimit juin, pastaj ku strehuat, sa keni mundur të vreni të vëzhgoni situatën, qëka pëndo me të burgosi tjerë? Po, shiko, pas ati vrapit, si u qetsu pak situata, kështët, unë jam fut në paviljonin ku kam qenë.
si tha dhe Bilbili, edhe tash kemi vrejt në për se cilën karaul ku ishte, ka pas gardian, cilët gjushin me pushk, me snajpera, qabdion, edhe shishim njerëzit që bishin për toke. Unë kom pa vetë njerëzit që kara për toke, ku ka gjujt pe karaulës për balë njeve që ka qenë ajo, jo për kësaj ku na bombardun, që na pushkatun, po për një karaulës tjetër gjushin, kone za tëtë që në jashtë ty në përna mureve, jashtë objektet paviljonet. Se përna fut frigen, apo qatë june, gjushin ashtu kështot, që ne mos mund dalim, apo mos mund t'japim dikuj në ndime, dishka, nuk e di saksisht sa ka zgjatë, a ka zgjatë një orë, a dy, ajo kohë nuk e di faktikisht, se kur u qetsu situata, pas taj, kam fillu e shok tanë që me shku me i marë të plagosurit, aty në për atë fushën e sportit ku ka qenë, në atë kohë u tërheqen të gardiantë. Aty edhe disë faktikisht se i pulgosurit ne që ishim pat plagosurit, i kemi marë plagosurit edhe i kemi strehu dikun tjetër. Këtë do e di kështu të shumë mirë që i ka ndohë mas një kohë, mas një pauze, tash sa ka qenë pauza, së më kujtohet se kemi qenë të merun në atë kuptime fjarës dikush, tash ndoshta dikush jo, ndoshta dikush po, a ka qenë të merë. Merë ka qenë kërëshishe ata shokë tu, cilët ki nëjtë deri dje, ki jo ngërbuk bashkë, edhe pushkatun të rëzun me zorë jashtë, me trun jashtë, ka qenë merë. Edhe në ka qenë vështirë të logaritët të koha. Përshëti, unë për veti nuk ka mund me perceptu sa kohë kemi nëjtë, pashku me ju më dhe ndim aty në të plakosëve, pa i tërhek plakosëve, nuk mund me ditë saksishtë. Bilbil? Po, numri më i madh të vrarëve ka qenë në fusha sportit. Si pas një të burgosi me armin bashkim që i ka nëmru, do të kanë qenë rrëth 154 vrarë, do të bashkë me fushë sport kanë qenë më shumë edhe kretë teritorin e burgët në ato momente do të deri pas dite. Por, fillimisht pas asaj kur u qetësua pak, si të them, unë së bashkë me 6 shok tjerë kemi dashur tikim, sepse në murin e burgut ka qenë një vrimë e hapër nëse ju kujtohet, do thotë edhe në atë mënyrë që të shpëtojmë jetën. Mirë po, rruga i binte, si më thonë, nga pavioni C për të shkuar, në anën e majtë nga binte të ishte fusha sportit aty ku ishin, do thotë, plagosrit edhe dvart, do thotë, numri më i madh. Në momente kemi dëgju disot burgosër tjerë duke na thirrur në emra, do thotë, për shkuar për t'ju ndihmuar njerëzën, çuditërisht serbët nuk kanë gjujt mo, do thotë, me një farforme, nuk e dija, donin të lunin atë lojën morbide tyne, mund duke që po luin lojën e një farë mini Sarajeve, me një farë mënyre, që ku i kemi ndore dhe do t'ju vrasim dal nga dalë, si me thonë, me një farë mënyre. Si do qoftë, imi angazhu burgosur atje, ti bartin plagosurit ata që kanë qenë, si me thonë, ma randa e me letë të gjithë plagosurit, të vdekrit, s'kemi pas mundësi, do thotë, ti levizin një ashtu, vetëm ata që kanë qenë gjallë. Po e di që deri pas ditë do të deri në mramje, do të thotë i kemi nëmruar aty, kanë qenë 193 plagosur që kanë qenë në pavionin C aty. Mandej disa prej shokëve tonë kanë shkuar poshtë i thrasin disa të burgosur tjerë, edhe kemi formuar një farë grupi, të themi, që mu kujdes për plagosit ose të themi kushtimisht të ofrojmë ndonjë farë rezistence, të themi, po nëse mund të quhet rezistenca, jo. Kështu. Zotimem çaj kem duke folur për datën 22 maj, do të thënë ditën kur ka qenë një pushkatim klasik ndaj burgosërve në burgun e Dubravës. Pas ta quajmë pushimit të gjuajtjeve me armë nga gardianët apo të uniformuar siç ta Bilbili, ku jeni gjendur, në cilën pjesë të burgut dhe është interesante kjo se çfarë ndodhi me gardianët, a kanë hyrë brenda në burg, spaku të intereson apo thjesht ka qenë një mos interesim, le të ndodhë çka do të ndodhë brenda me të burgosurit. Shikoni, gjatë qësaj kohës për njësën nga e fundi, ku the gardianet. Gardianet nuk kanë pas guxim më të futen mërënda. Si gardianet që kanë qënë ata uniform, apo pa uniform, nuk kanë pas guxim më të futen mërënda, pas sasaj masakrës që e banet. Edhe ne fillum të mlidhemi, dikush, unë kom nejtë më shumë më tjepër të paviljoni ku kemi nejtë gjatë qësaj kohës. Bashkë me disa shokë. Në po ka qenë pavioni 2, a? Po, pavioni 2, beja, beja, bo, 2, po, qashtë, pavioni 2. Edhe, zakonisht, kam shku
jo kam marr ndaj ndihmë te kjo shtëpia e shëndetit që ka qenë aty, ndaj fashë diçka kështu, gardian nuk janë futur brenda hiç. Është interesant pastaj cikët se gjatë kësaj kohe kanë vëzhguar gardian nëpër karaula se çfarë po bëjmë na, çfarë po veprojmë na, ku po futemi. Dhe ka pas ndërkohë që janë futur nëpër puseta apo diçka tjetër, edhe dikun ka ora 3 mas dite, mos gabosh orën, futni në njësi prej 8 apo 9 ushtarë, njerëz të uniformuar, me maska kanë qenë, a kanë qenë gardianës, kanë qenë, nuk e di, edhe kanë fillu të gjujnë pa kontrol, fare. Dhe thotë kanë hy me... Kanë hy, po po, kanë hy veç, kanë të zatjet ku ka plumbje, kanë e ka plumbje, ka. Sidomos kanë këshyrë në për këto vende ku nuk është pavilion, nuk është ndërtesë ku kanë nejtë burgosit, po kanë qyrë si për shumë të shtëpia kulturës ku ka qenë aty. Aty kanë gjujtë bomba, kanë gjujtë që sa kanë mujtë, ku ka, plus kanë shiku në për puseta, edhe kanë hapë pusetën edhe kanë gjujtë bombat edhe kanë mbyllë pra pusetën. Kjo ka zgjatë, nuk e di sa ka zgjatë 15 minuta apo 20 minuta, nuk e di saksisht, edhe janë tërhek prap të gjujtë, është tërhek qaj njësiti i tynjo. Për atë ditë po flasë, ka pas ndërhymi edhe natën. Ka pas ndërhymi edhe natën, deri në nesër të mëngjes, edhe në mëngjes prap ka pas ndërhymi të një personave të uniformum. Tash nuk e di kush kanë qenë ata, pas që kanë qenë me maskë, kanë qenë gardian, kanë qenë paramilitar, ushtar, policë. Aty nuk mund të them. Ilbil? Po, mund pohoj, them me një farë mënyrë atë që tha Mehmeti, pasi që unë isha në pavionin C, me plagosit e shumë tjerë, i kam po ata... Nga pavioni kemi pa që janë futur në oba. Kemi po, më këpëtëm, kemi dëgju gjujtje, e rafala automatikësh, granata, por nuk ka pas do një levizje drejt, në drejtim të pavionit ku kemi qenë ne, do të të ashtu kemi qëndruar deri në mëngjesin e 23 majit, dhe tëtë. Ka pas ndo një levizje në drejtim të pavionit tonë. A ka pas ndo një ide nga ju ose nga të tjera që kanë qenë me ju që të tentohet të iket nga burgu i Dubravës? Natën e 22-23 majit. Po, Mimet? Ka pas, ka pas. Një ndërta kam qenë edhe unë me një shok të unë në Enverin, Enver Dugollin, edhe po bisedojmë. Qa të bëjmë? A ka mundësi të ikim? Ti je i Kësajanës, pas që a ishte i Drenizës, edhe tash ti e din do shta ka mujë me ikë. Edhe erdhë në atë grupin tonë ku ishim në si shokë, erdhë një famendimi që jo, nuk do të dalim, se se mundëm i qenë kurthe e sërbëve, ajo pjesë, se gjatë bombardimeve, apo në qëfar mënyre është bo ajo qarja në murin e burgut, nuk e di. A kanë bo vetë gardiantë, apo është bo prej bombave të natës, nuk e di, ajo, veç që bo një qarje e madhe që le mujë keme dalë. Edhe gjatë natës ka pas dy apo në tre grupe që kanë dalë. Kanë dalë njerëzit. Kanë dalë njerëzit. Edhe kam i ndëgju, s'pak unë e di, mjaftë mirë që kam ndëgju rafale të automatikut, masi kanë dalë ata. Kështu zëra jo, për rafal unë nishin, unë dëgjoshin zërët. Edhe tash, më u këthyë, ndoshta po shpejtoj pak, veç kur kemi dalë, e kemi pa grumbullin e njerëzve të deshën, jashtë murave të burgut, një grumbullin madhe, qëtyre njerëzve cilët kanë ikë, që kanë dalë. Jashtë murave, apo në brenda murave? Jo, jashtë murit, jashtë murit të burgut. Ka qenë një menjerë të djera djathas, ka qenë një grumbull i madhë i njërës dhe të vranë të deshën të lakë, dhe unë për pa tesha ishë, edhe ka qenë, unë shpejtova pa këto, të ashtë këthena pra këto, se gjatë natës ka pas, ndoshta ka pas edhe tentime që janë futë gardiantë, apo polisë të uniformun, kanë gjujtë prap që ashtu të në për shakte kanë gjujtë bomba, në mëngjes me 23-in prap kanë hyjë, ushtria apo policia, ku di une, edhe prap kanë gjujt me automate, me bomba, me sende, se neve në përcjelsin, ku po futemi, ku ka njerëz ma shumë, kanë gjujt bomba si mësë te kuzhina, aty më pëdrum të kuzhinës ka pas dikën janë 100-200 vetë, une dikën ka 7 ora mbramje, jënë tërhek për pëdrumit kuzhinës, kanë shku të pavilonit se ku janë të
plagosurit. Edhe aty kemi ne të natën. Aty ne jemi organizue nëse futen spakun paviljon natën mrena, me mundësit tona, një, dy pa i marë se këshim lanë. Me qëto guë, me qëto hekla që i organizumë, mjëra policëve dhe një, dy, tre pa i marë me veti se këshim lanë. Në të shkunë si të shkunë ishim. Nuk ka pas më aty, ka qenë jetë ose vdekje, nuk ka pas tjetërat. Bilbil? Po nga i kena o që më duhur në momentin kur në thirën njerëzit për ti ndimuar plagosit, do të të dhe pras një moment, më të themi deri në fund asaj farë ploje, nuk në ka shkuar me ndja tikim, do të të vetëm kemi shikuar të organizuami disi, do të të me një farë mënyre, si qëta me emeti, ta morëm të një me veti, edhe thjeshtë më shkuen për Badi Hava. Po, më nxisin e... Po, po. Në të moment është vështirë dhe të marrësh vendime. Po. Se nuk e din as pasojet, pas nuk e din as si do të zhvillohet në gjarja. Nga erdhi kjo ide, si menduat, ju ishit ashtu mbrenda burgut. Si erdhi ideja për atë mobilizimin që të mbroni? Po fillimisht në pavionin C, ku ndalin për të ndihmuar plagosit, ne ishim bashkë me Sheri Filozin, Haqi Filozin, Jazi Kryziun, Dëfrimin, Juve, Gjevadocin. Më kujtohet Sherifi që i pari, si me thonë të theme, ka për një shufër të hekurit prej krevatave që ishin shkatruar ato, prej bombardimeve të natës, edhe që e tha fjalën që unë shkoj Badi Hava pa marrë një me veti. Me një farë mënyre mund të them që ka nisur si një spontane diçka, më shumë si një reagim mekanizëm mbrojtës i mendjes tonë, do të thotë, me gjetur një farë lloj ngushëllimin ato, e mandej me një farë forme edhe u bë si një farë lloj organizimi. Tash nuk na erdhi rasti asnjëherë të themi me u ballafaqu fizikisht apo ndonjë mënyrë tjetër me serbët, mirë po një farë organizimi ka qenë, mund të them, edhe goxha organizim, themi, solid, nëse mund të them ashtu. Mëngjesin 23 majt, do të thotë gardianët, apo... Po? Vetëm një të lutëm, sepse mund të themi solid, sepse deri në mëngjesin e 23 majt, do të thotë asni gardian, asni burgosër, serbës, asnjën, nuk kanë ardhur te pavioni jone, dhe kur i kanë dërgu për më dërzu na, do të thotë nuk kanë ardhur ata personalisht. Kanë dërgu të burgosur tjerë, duke na thënë që nëse ju nuk dërzoni, do t'i vrasim ata të gjithë, me një farë mënyre. Edhe aty, si me thonë, në është katru në themi atë moralt, momental që e patëm, do të thotë, me një farë forme dhe u dërzu me dhe nejma në fotë. Do të thotë të kërështë të desha të rjedi, që për dire sa gardianët nuk kanë ardhur vetë të hynë në pavionin të uaj dhe të ju thonë, tash delni, do thotë, në një farë forme kanë qenë të informuar më atë se që ka pëndodhë në brenda ati pavioni. Se nga të burgosit tjerë që kanë qenë jashtë pavionit, se do me thënë është dëgjuar se kanë shkuar në për pavionin në kuzhin, i kanë thënë, i kanë lërguar nga aty, i kanë lërguar në salën e sportit. Po në pavionin se, pasi që të dytë keni qenë në të pavion, do thotë nuk ka pasur ndo një gardian që ka ardhë dhe ka biseduar me të burgosur. Por kanë qenë burgosur shqiptar që kanë ardhë dhe ju kanë thirë. Shiko, ne e pricim atë momentin tash kur do të vinë, do të nësulmojnë policia, po këta që ishin paramilitarë sërbë. Edhe në mëngjes, dhe në mëngjes ndodhi kur gjë. Nuk u shfaq asnjë. Edhe tash, nuk e di sa ka qenë ora, mëngjes kemi ndëgjue ushtimet e bombave që i gjujten, por nuk dishim asgjë që apë ndodhi jashtë. E ndërko ka në ardhë një dy shqiptarë, burgosur shqiptarë, edhe në thanë që dilni, mës bëni asgjë, mës veproni diçka, dilni për jashtë, sepse fakt që i tha Bilbili, ata tjertë janë dërzu, kanë dalë gjithë tjertë që ka kanë qene për, që do mështë në kushinës, për drumë kushinës ka qenë grupi maj madhë, edhe tash dilni edhe jo. Ndërko, dikush ishte pro daljes, dikush ishte të rritë, qëndrojmë. Hezitiva aty të dilet, apo të mos dilet? Ka pas, se ka pas plagosën. Në tash neve ishtë qështja të plagosurve, qa me bo me ta? Hadhe po dalim na, qa me bo me ta? Edhe ta aty, pas ta e majti Naiti, Naita Sani e majti një fjalim aty, edhe fillum dal nga dal, ti kapim plagosur që ishtë mundhe, edhe dalim. Në kanë që drejt, ku kemi arritë të rruga, aty pas ta i pom gardian të policë, qa pa dihun qa kanë qenë ata, që të armatosun të nga drejtu për në salën e sporte. Kër shkohen salën e sporte, aty i pash, kish pas, plot një grup tjetër, shkume dhe ne,
edhe jemi ullë në salë sporte që aty në atë moment faktikisht umblodhen gjithë. Ka ardhë dy gardian apo dy policë që apo dijon që kanë qenë, edhe në kanë thonë që rini ortë, më zbëni za, në lartë në për dritarët të salë sporte kanë kom pa vetë, kom pa policë, të sërbë cilët janë në u kanë drejtu me automata edhe tash faktikisht ne e thamë që ne veç të nga pushkatojnë qëtut edhe pa bo asë një gjahiq. Êshtë interesant edhe kjo që në erdi njëri edhe në dha cigare, kush e pinë cigare, shpëndoj këtë cigare, plus në ka pru edhe ujë, kush dërë me pi ujë, letë pinë ujë. Edhe me, si pas mendes time, isha bashkë me një shok një shkelzim Zlanuga, cili është vranë, është mërtet ka vdekë në burgun e Nishit, edhe i ra u vecit, tha me me tha ma u bënë halal, tha se si mas mi e tha kjo, tha është pushkatim këtu, halal të kaftë. Pi thëmë në atina, edhe moment mu më kujtu tash djemë të mi. Të dy fëmijët më kujtu në atë moment, asë gjithë tjetë të sëmështu, zdo të shëtë ashtë më kurta. Edhe, faktikisht kemi qëndru ashtu të një 5 minuta, 10 apo 15, nuk e ti saksisht se ishim në psikologjinë e tyre dhe pritëshim kur po krisin plumbat. Kur erdhë një tha që jashtë shefi sigurimit i policisë PS, i cili tha që nga kjo moment ne do të tërhiqemi, ju organizoni si dëni vetë jetën këtu në burg, mos u afroni dikon 10 metra të murët se do të vriteni, mos të tentoni me dalë, e në njësër të më në gjestë, do t'i bimë autobusat, tha, edhe do t'i dilni gjithë tha, në për autobusat, tha, shka akon, akon, sërbisht, që e tha atë fjale, edhe këto tjera, tha, ju i dini vetë, edhe mos dilni, tha, pa ju thonë na, tha, pa që, tha, dikën, tha, ne, këtu mos dilni për i salës. Faktikisht, dhe sa u tërheqen, ta pas ta erë një burgosën, cili ishte me ta, kështë e për thejke, edhe në tha që tashin e të lirë organizoni jetën qysh dëni vetë mrenda burkët. Kjo ka qënë kështu të si pas me e shikimi tim. Po, kuptohet se rasti është njëtë, në gjarja njëtë, momenti njëtë, përjetimi është ndryshe. E Bilbil? Po, ashtu është, vetëm se disa prejtë burgosë u përshëndetëm sa ishim pavionin të sejtë, do t'ja bënëm, e bëm halal një tjetërit edhe u morëm me bortin e plagosër dhejtë sala sportit aty. Njëjtë sikur se Mehmeti edhe në shto mendonim dëgjonit burgosër tjerë që këshin dëgju në masakra gjatë verës në atë tetës që ashtu i këshin dhonë cigare njerëzve edhe i këshin dhonë ujë dhe faktikisht mandi i këshin përshkatu. Drejtën të them, në ato momente nuk më vind të fështirë që do të vritësha, po friken më të madhe kisha thësha do të bez gjallë me një farforme dhe për gazepi, si thonë, do të putin do një këmbë ose diçka tjetër, si më thonë, thjesht ato momentet e fundit të kisha të meshtë, sot isha po të ishte ndonjë plombës e diçka nuk e dëgjën, nuk është asgjë. Dhe kam dëgju që para vdekjes njerëzit ju kujtohen gjitha ato, si me thonë, gjarët e jetës që i kanë pas ma herë, po fatkesish mu së më kujtohi asë një me një farforme. Dhe thot, nuk di si ta përshkruj, ata burgosit, gardianta, qka t'ju them, para ty në lunin hajgare, si me thonë, me disa është një të burgosë, me rejnit burgosën tjetër, si gjana më shkort, gjana shumë tolta, si me thonë, me një farforme, me shfrujat në lefin e ty në sadist, si shna duke neve në momentet e fundit tona, dhe të të bënin shaka, si me thonë, me tragedin tonë, temi. Ka qenë edhe një ras, do të lidhën e këtu për në salë sporti, ku mu kujtu, tash ma kujtoj Bilbili, kërë e prunë një njeri, a i cili kishtë edhe djallin e vetë aty, edhe prunërat burën nga Prishtina, që në qitë një dyshishe me ujë këtu në qafë, edhe prunën aty edhe tash thanë kush është djali tina, pos a është djali ti gjallë, a është këtu. Edhe ajë nuk u lajmëru fare që është aty, e tash më kujtu kjo rast kërë tha Bilbili që ishtishin me edhe me erre, e ishtinin njërën mjë amshushu, pështot aty për aty. E ka qenë shumë rasti i keq shumë, e dishim që kishit djallin aty. Ai ka qenë një rast shumë preks për neve, shumë preks. Qëfar ndodhe më tutje, 23 maj? Me datë 24 e një larguar nga burgu i Dobravës. Në 24 maj në mëngjes, mas organizimit jetës tonë, si ditëm e si mujtëm ne atë natë aty kemi kalu,
kanë ardhë edhe ne kanë thënë që mos marrim mas gjë me veti. As tesha, asni send me veti mos me marr. Hiç. Na kanë rreshtuar dhe kemi dalë jashtë burgjeve, kur jashtë burgut, rrethoi murit, edhe unë aty e kum pa. Ky thash më herët atë rastin, atë grumbullin e njerëzve, cilët i kishin qit aty para mas derës më njëherë. Ne kanë futë në autobus, nuk e dija në kanë lidha jo, mësa dija unë jo, po ndokët, edhe kemi në o kanë njësë, të plagosërit i kanë qitë në për kamionë. Edhe jemi njësë diri një stokë. Një stokë aty unë nalëm, edhe kanë fillu, kanë hinjë gardjantë, duke në marë emrat e mbi emrat tonë, edhe jemi njësë drejtë për në burgun e Lipjanit. Kërë më rrëmë Lipjanit e morëm vërshë, së dishim ku jemi, e faktikisht. Gjatë rrugës, ka ndodhë një rast që fillu në aeroplanet e natës të vëzhgojnë. Së di cilin vend ka qenë aja, edhe unalen autobusat, unalen, ka një gjithë gani jam që kanë qenë në autobus, kemi metë vetëm ne, burgosurit aty. Askush tjetër për i zyrtarve. Edhe deri sa u largu në aeroplanet e natës, as një skartë për i policve, po që ishin gardian me neve. Ka qenë shumë, një situatë shumë e keqe aty, edhe pastaj filloj normalisht kemi mrinë në burgun e Lipjanit. Burgun e Lipjanit në kanë bo një pritje, në thojza, zakonshme që kanë ata, edhe në kanë fut ka 20-30 vetë me një dhomë. Ma 30 vetë në dhomën tonë kemi qenë 30 vetë, pasi që 29 vetë një cigare ka e gjetë një ditë pedi, edhe një cigare që e ngreshin ata, 29 vetë, 29 herë po ngreke cigare, ja? Edhe po përfundoj ka e cigare, po maraj ka. Që të po më kujtohet ma i rast. Një farë rastin, varë qysh e ka nësish, 29 herë e ngre cigare, ja? Që aty, në burg Lupjanit, kërë arritëm në te. Bilbil, jo. Po, me 23 maj, ai që thoshte që është shefi sigurimit, do të sigurimit shtetëror, sërbë në pej aty, pasi që me një farforme nuk kishte mo vrasjo se gjuhitje themi, tyson nga të burgosit, filluam dalime të kërkonin më s'kanë betur dikun tjetër, të plagosur tjerë, të vrarë tjerë, ku me një rast kam pasur rastin të gjej 7 personat vdekur në shtëpitë kulturës më zgabofsha, njëri ka qenë i plagosur, aty kanë qenë pushkatuar, ka pasur njerë që kanë shpëtu, do të tëtë, në të farsi gypa kanë qenë, do të të, kanë qenë dzeje, se qka kanë qenë? Po, fatkesisht dhe që kanë shpëtu, do të tëtë ma vonë kënë këtu që ka vdekaj, do të tëtë vetëm aty që i këmë po, do të tëtë me sytë e mi, do të tëtë që kanë qenë pushkatuar mjë klasike, do të ime, do të tëtë, ajo uj kishte rrjedhë dhe gjoko ishte përzirë me uj, një pomje shumë e të meshme, në them. Më ndrej, filluam të organizuam, shenë si me thonë me një farë mënyre, organizim dhe se të quim, sepse gjithka kishte kufoma, në themi, është pak pomje shumë të mershme, të themi në rrugë aty ishte kufoma, njerëzit kalonin rrugën, shkonin aty të mërnin në ushqim, ose diçka dysi u bo si normale. Po sëve, në të soj ditë, më në themi, 16 vite, bëhen mirë, për nuk më hiqet nga hunda ajo kundërmimi i kufoma njerëzore, sepse dhe ishte ku e nëzit, sigur tash që është, me një farforme, thot, një përvoj shumë e të mershme, mund të them, edhe është shumë e të mershme, si me thonë, se 16 vite pas asoj masakre, dhe thot, përveç diso deklarata që i kanë morë zyrtarët e ulek, si të themi, akt akuz nuk ka, dhe thot, për masakrën e Dubrovës, edhe një akt akuz në gjykatë dhe themelohet 5 mëzga bufsha, shumë njërë të përgjeshme, dhe thot, për atë masakrën në Dodor, edhe si do qoftë, se kush do që ta këtë kryrë, si të them, atë krim, gardiant, apo paramilitart, apo polistë, ushtarë një gjashtë të sigurë, do të të përgjësi penale dhe juridike për në Dubrov, ka përgjësi Ministria Drejtësisë Sërbisë, do të të shtetisë sërbë, do të të asesi nuk mund të ika soj përgjësisë, edhe dëshmitar ka plët që kam pasur në bjetuar, është e të mershme, po të mendosh 16 vite, pas asoj masakre, nuk kemi asë dhe një të dënuar, do të të për atë krim të të mershëm. Dishtë të temë dhe këtë që ata gardianë cilët ne i kemi pas para bombardimeve në natës, kërë më kanë ndërgu mu në burgun e Pozharejësit, aty i kemi taku po ata gardianë. Jo, në Pozharejës, ka qenë Pozharejës, Pozharejës, po. Po ata gardianë kanë qenë cilët ne
ndoshta kanë gjujt ne, po ata gardian u kujdesshin për ne, se kemi qenë atë paviljonin e 6 aty, ku ata gardian që ishin sërb apo malazez të Kosovës, ata u kujdesshin për neve, për rregullin ton aty. Ka qenë shumë një situatë shumë e keqe, që i dishim që ata kanë gjujt, ata neve tash po kujdesen. Dhe faktikisht kjo të regon që tha Bilbili se vetë Ministria e Drejtësisë së Serbisë asaj kohë e ka pas djeni për këtë masakër që ka ndodhë në Dubravë. Ose nëse duhet sot dikush të interesohet për informacionet, atëhere gardianët janë. Po shumë kollaj. Edhe nëse thojza nuk kanë qenë pjesëmarrës në gjuetjen pushkatime, kanë qenë pjesëmarrës, kanë pas se çka ka ndodhur. Do thotë mund t'japin informacione jashtë mureve të burgut për atë se çfarë ka ndodhur. Ata e dinë, ata janë dëshmitar kryesor se pasi që gjallë janë, besoj që janë gjallë, edhe janë me emër me mbi emër, që se unë spidi me emër me mbi emër, janë njerëzit që i njohin me emër me mbi emër, kush janë ata. Edhe ata është shumë interesant kjo rast i qeverisë tonë, apo si të institucioneve tona, që nuk mire me këtë rast. Nuk mire me këtë rast përderisa performojnë gjykatën speciale, se nuk mire edhe me këtë rast që janë vra 150 vetë në burgun e Dubravës, në burg cili institucion cili shihet që duhet të jetë sipas ligjeve ndërkombëtare i paprekshëm prej forcave policore ushtarake. Pse nuk mire me këtë rast me iniciu rastin, nuk është të thonë që mu gjetë, sa i ndoshta zgjidhet kur, po me iniciu rastin edhe me botë madhe publike. Kjo është diçka e çuditshme. Këtu nuk po mund të kuptoj institucionet tona. Do t'ju mbetem bosh do të shikuzë, po edhe me vetmi që kanë përjetuar këto, po edhe atyre që kanë rrah. Dubrovë. Po masakra Dubrovës padyshim është planifikuar, është organizuar, edhe është ekzekutuar nga shteti serb. Nëse më lejohet të spekuloj pak, po them spekulime kushtimisht, sepse në nëntor të vitit 98 në Bruxelles, tash në cilin qytet nuk jam i sigurt, por një zyrtar i NATO-s me emrin një major francez me emrin Pierre Binel është dënuar me 4 vite e gjysmë në burg për dhënien informata sekrete. Do të thotë, pasi që NATO është organizat politike ushtarake, duhet marrë vendim edhe konsenzus për gjithë anëtarëve, do të thotë, për cilat janë çështjet legjitime, do të thotë, bombardimeve në atë kohë në Serbi dhe në Kosovë. Faktikisht serbët i kanë pas gjitha informatat e sakta, do të thotë, se kur ndodh, ndoshta një javë, dy, s'kan mundur t'ia çellojnë, si më thon, por kanë ditë sakt do të thotë kur do ta bombardoj Dubrovën. Pse? Sepse në qershor 98-s, me sa kam informatën, burgosit e fundit shqiptar janë larguar për në Buzhetia, Lipjan Serbi, nuk e di unë, edhe ka qenë bazë ushtarake policore, ku janë ngrit helikopterët, ku janë nisë, domethënë, në fushata ndryshme. Masakruese po mendoj ndaj popullatës dhe ndaj ushtrisë lirimtare të Kosovës. Edhe do të thotë për NATO na ka qenë cak legjitim. Informatat i kanë marrë, shtatori kanë pas sakt, ju kujtohet kërcënimi tetori, do të thotë, kur intervenoi Holbruku për ta ndalur, si më thon, ata sakt e kanë ditë, do të thotë, kur do të ndodhë bombardimi, e kanë ditë cili është cak. Edhe është realizuar me një farë forme, ndoshta janë mirë plot, se s'kan mundur të gjithë në avrasje, s'kan mundur ndoshta të kujt të fshehin nimi kufoma, themi, sepse megjithëse janë të mirë ata për të fshehur kufomat, e dim, kemi pas shumë raste tjera kur janë gjetë kufoma në për liçinë, në për figurë ferë, në për edhe hala gjendet do të thonë shtrat e njerëzve që janë shtuar, kështu që ka qenë planifikuar. Unë nuk s'kam çka të shtoj, po duhet poshtë pak për institucionet tona të themi, sepse hajt para 2008-s kemi mundur të themi që nuk i kemi pasur kompetencat e plota. Mirë po, që 7 vite bën do të thotë që Kosova është e pavarur. Kush nuk lodhet për t'i vënë para drejtësisë autorët e atij krimi. Kjo është e tmerrshme. Në me Bilbil jemi në fund të emisionit, ashtu si filluam ta përfundojmë edhe emisionin. Pas burgu Dubravës shkuat në Lipjan. Kur u larguat nga Lipjani, tash me pak fjalë, pak më shkurt, mos hym në detaje, në cilat burgje vazhduat për të jetë burgimin tuaj dhe kur jeni liruar me ne? Ne, mas Lipjanit, dikon me 10 qëshorë mës gabosha, në kam transferu për në burgun e Nishit. Ka transferu të burgosët, ka pas shumë burgosën e të plagosën në Lipjan, e kam transferu në për burgjet ndryshme të Serbisë. E kam hek gjithë burgosët që kanë qenë shqiptarë, edhe kam transferu në për burgjet e Serbisë. Mun kam pas fatin rastin që është dush
Vazhdojmë në burgun e Nishit kam qenë. Edhe nga burgu e Nishit, dikun mas një viti, apo jo, një viti, një 6 muaj, kanë transferuar në burgun e Përsharisit. Nga aty, në burgun e Përsharisit, me rastin e trazirave të burgosëve sërb, ku në sulmun edhe neve në burgun e Qupris. E nga burgu e Qupris, me 9 mars të 2000 Nishis, jam liru bashkë me disa shok në përmes për kryqit kuqë. Bilbil, jo. Po, pe Durbovës jam transferuar me 24 maj, do të thotë në Lipjan. Pe 24 të deri me të qëshua ku imi transferuar burgun e Nishit. Në burgun e Nishit kam qëndruar deri me 20 korek, më zgabofsha, 19 korek ashtu. Në atë dot, po, viti 2000 kuptohet. Edhe pe asaj date kemi qenë të transferuar në burgun e Pozharevcit. Aty dikon deri te 10 apo 11 tetori më zgabofsha, kam harru këtë datë, jam transferu për në burgun qendror të mersyetimit që jam i sëmur. Dhe me 90-tor do të vitit 2000 gjendje shumë tran fizike mund të më psiqike jam liru, do të edhe kaç ka qenë si më thonë fare. Më falenderoj që keni pranuar ftesën të vini këtu, nuk është lehtë të kujtohen këto, mirë po nga njerë edhe nga ana psikologjike thuhet që është mirë të shprehemi, ti tregojmë ato gjëra sepse lirojmë edhe vetë vetën. Faleminderit edhe njerë. Faleminderit. Shikues të nderuar, falenderoj mysafirët për ftesën që pranuan edhe për atë se pra nuk është lehtë të rikujtohen gjëra të peshme, por këta kanë guximin, kanë pasur guximin dhe çdo herë do tregojnë për gjërat që kanë ndodhur ashtu si kanë qenë. Falenderoj edhe ju për mendimin, natën e mirë.